Heroi kombit, Zahir Pajaziti, tash e tutje po shon liqet në vendin e ti të lingjes, në Turqis të Podujevës. Në 20 vjetorin e rënjës e ti, në kompleksin memorial Zahir Pajaziti, në fshatin Turqis të Podujevës, është bërë rivarimi i heroi të kombit Zahir Pajaziti. Ceremonia është bërë nën patronatin e kryeministit Isa Mustafa dhe në praninë e mirë e qytetarëve të Kosovës. Ish komandanti i Forcës Sigurisë së Kosovës, Katri Kastrati, tha se në këtë përvitor të Zahirit, me bashkëluftëtari përcolli përshëndetjet nga gjithë luftëtarës të zonës operative të Llapit. Sot, në këtë përvjetor të 20, të kushtrimit të luftës për liri avdekje, kushtrim i cili u përhap në gjatë sep të Kosovës, jo vetëm Llapi e Golloku, por e gjithë Kosova dhe mbar popullet shqiptar, kujton heroizmin dhe madhështin e heroi Zahir Pajaziti me bashkëluftëtar, kujtojnë besimin se erdhi fundi i fillimit të liris sonë. E vëllau i Zahirit, Agim Pajaziti, tha se për ta është një ditë e veçantë kur të gjithë këta njerëz vinë të ndërojnë luftëtarët, por ai tha se amaneti i tyre është lënë në gjysmë. Po për neve familjarë të dëshmorëve është një ditë e veçantë sot. Është një ditë e veçantë me mendjenja shumë dhe emocione shumë, po mbi të gjitha është krenaria kur shihet gjithë këta njerëz. Amaneti jo amaneti ka shumë punë për të bërë, na ka marrë shumë punë, na duhet një punë jashtëzakonisht e madhe. Shumë problemet në Kosovë me cilat po ballafaqohemi, problemet edhe në më shumë të që është në saj që do të jemi në çështje të mëdha të vendit, do të jemi më të bashkuar. Rivarimi i eshtave të heroit kombëtar Zahir Pajaziti është bërë në 20 vjetorin e rënjes së tij me 20 janar të vitit 1997 në Pestovë të Vështrisë. Ai ka rënë së bashku me Edmond Hoxhën dhe Hakif Zeynullahun.